Në zbatim të vendimit të Këshillit Bashkiak dhe ekspertizës së theluar të Institutit të Ndërtimit dhe Inspektoriati i Mbrojtjes së Territorit në Durrës dhe forca gjenjere të ushtrisë të Ministrisë së Mbrojtjes, ashtu siç dhe ishte planifikuar, shembën sot në mënyrë të kontrolluar pallatin 8-katësh me numër 122 në njësinë administrative numër 4 rruga Aleksandër Goga në Durrës, i dëmtuar nga tërmeti i 26 nëntori 2019. Mësohet se për prishjen e objektit u përdorën 20 kg lëndë eksplozive, 5500 fitil detonator, ndërsa u hapën në trupin e objektit 700 furnela. Në vendin ku krye shpërthimi i kontroluar, ndodheshin të pranishëm inspektorët e inspektoriatit, ndërsa i qitë zona u rrethua me perimetrin e sigurisë. Zhurma e shpërthimit është dëgjuar në të gjithë qytetin e Durrësit mes ditën e sotme. Të gjithë banorët e banesave dhe bizneseve që ndodhen pranë këtij pallati u njoftuan prej disa ditësh që duke nisur nga ora 12 deri në orën 17 të ditës së sotme, të ishin larg banesave dhe subjekteve të tyre dhe të merrnin masa duke lënë dritare dhe dyert e banesave dhe subjekteve hapur të ulnin në dysheme, televizor, kompjuter, si dhe çdo pajisje tjetër që shihnin të arsyeshme. Ky është një ndër shumë pallatet e dëmtuara në Durrës që pësoi dëme të mëdha dhe sipas institutit u deklarua i pabanueshëm, ndaj u krye mes ditën e sotme shpërthimi i kontrolluar i tij.